أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد fillojmë me emrin e Allahut, që është mëshirshëm, mëshirëplotë, sunduesit të madh ditës gjykimit. Allahun e falenderojmë, dhe Allahut kërkojmë falje dhe ndihmë. Falenderojmë Zotin që na dha imër, jetë dhe shëndet, ta kalojmë këtë ditë, muajin e bekuar të Ramazanit, me shpresën dhe lutjen që Zoti na ka pranuar. Inshallah Zoti më madhreshëm na mundson që të presim edhe ditë të tjera të muajit, gjithmonë duke lutur atë që të na shton takvallahun dhe devotshmërinë. Do të mundohemi sot inshallah dashur vëllezër nderuara motra, të flasim disa rreth një teme e cilën e kena mërtuar tingujt e agjerusit. Tingujt apo vargjet e agjerusit. Natyrisht, agjerusit i kanë tingujt e tyre të rrallë, vargjet e tyre i kanë të veçanta dhe poemat e tyre janë të pavdekshme. Agjeruesit janë ata njerëz që më së shumti e përkujtojnë dhe përmendin Allahun e Madhreshëm. Agjeruesit janë ata që gjuhët e tyre asnjëherë nuk i lajnë së pushuari përveç se duke përmendur, madhruar, lartësuar dhe përkujtuar Allahun fuqiplot. Nëse ditët e agjeruesit janë gjata, ata nuk i ndjejnë ato sepse zemrat dhe gjuhët e tyre janë lidhur me Zotin e Madhreshëm dhe janë ato gjuhët cilat me përkujtimin e Zotit Madhreshëm, me lartësimin e Zotit Madhreshëm, i harrojnë edhe gjatësinë e ditës dhe harrojnë edhe atë pjesën e orizë dhe tetjes. Ata e përmendin Allahun e Madhreshëm dhe Allahu i Madhreshëm i përmend ata. Ata cilët e kanë një lidhje të veçantë me Zotin e Madhreshëm, Zoti i Madhreshëm ka me bëj një lidhje të veçantë me ta. Na ka thënë Allahu i Madhreshëm Kur'anin fisnik, "Fadhkuruni adhkurkum." Përkujtoni ju mua që t'ju përkujtoj dhe unë juve. Ai i cili e përmend Allahun e Madhreshëm, ai vërtet dhe ta din që te Zoti i Madhreshëm ka një vend veçantë. E falenderojnë Allahun e Madhreshëm dhe nëpërmes kësaj Zoti i Madhreshëm ja shton mirësitë atyre. Zoti i Madhreshëm ka thënë: "Washkuruni wa la takfurun." Nëse më falenderoni mua, unë ja shtoj mirësitë juve. Natyrisht, dashur vëllezër nderuara motra, agjeruesve trupi i tyre ju përshën kur e përmendin Zotin e Madhreshëm. Knaqen me dashurinë ndaj Zotit Madhreshëm, ndërsa shpirti u ndezet gjallë dhe mallëngjimi për takimin me Zotin e Madhreshëm është ajo e cila i shtyn drejt përkujtimit të Zotit. Është vërtetuar nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka përmendur në hadithin e tij dhe ka bërë dallimin mes atij që kujton Zotin dhe atij që se kujton Zotin, ka thënë kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Shembulli i atij që e përkujton Allahun e Madhreshëm dhe i atij që nuk e bën një gjë të tillë, është sikur shembulli i djallit me të vdekurin." Domethënë ai njeri që e kujton Zotin e Madhreshëm, ai vërtet është i gjallë. Ai njeri i cili gjuha dhe zemra e tij është largu prej Zotit Madhreshëm, ai njeri ndoshta mundet me ecë, mundet me ngram, mundet me pi, mundet me kry krejt aktivitetet fizike, mirë po ai njeri është i vdekur. Ai njeri i cili zemra e tij ende se ka ndjerë dhe se ka kuptuar fjalën la ilaha illallah, ajo zemër ka vdekur. Ajo zemër e cila ende nuk e ndjen thellë atje brenda shprehjen la ilaha illallah, nuk ka zot tjetër përveç Allahut, ajo zemër është e vdekur dhe ajo zemër vetëm ndoshta pumpon për të qarkullu gjakun, mirë për realitet ajo ka vdekur. Gjithashtu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith ka thënë: "Kanë esur larg të veçuarit, ata njerëz të veçantë." I thanë: "Ja Resulullah, kush janë këta njerëz? Kush janë këta njerëz kaq të veçuar?" Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Ata që e përmendin pa ndal Zotin e Madhreshëm, qofshin prej burrave, qofshin prej grave."
Dhe më thonë që ta njerëz që nesër kur do shkojnë tek Zoti i Madhëneshëm, Allahu Zot Xhelal kom ju garantu xhenetin dhe kanë me garu njëri me tjetrin, janë pikërisht ata njerëz që të kanë përkujtuar Zotin e Madhëneshëm dhe gjuhët e tyre janë lagur me të përmendjen e Zotit. Nuk kanë pushuar asnjëherë veçse duke përmend Zotin. Dhe atë kur do dolin para madhnisë të Allahut, kur do t'u japet shpërblimi, aty pastaj do të garoj njëri me tjetrin se cili më shumë e ka përkujtuar Zotin e Madhëneshëm. Në një transmetim tjetër tregohet se është pyetur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam cila është vepra që do të na shërbejë më shumë të nesër para Zotit të i dërguar i Allahut. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e tha atyre mos lejoni asnjëherë që të thohet gjuha juaj nga përkujtimi i Zotit. Në më thonë që ose dani një vepër madhështore të Zotit i Madhëneshëm, atëherë ta dini që kjo është përkujtimi i Zotit të Madhëneshëm. Natyrisht dashur vëllezër nderuar motra, nëse jemi prej atyre cilët jemi të pakujdesshëm dhe nuk e përkujtojmë Zotin e Madhëneshëm, atëherë vërtet neve si shoqëri dhe si njerëz do të ballafaqohemi me sprova dhe probleme të ndryshme. Natyrisht do të fillojnë shqetësimet, do të fillojnë ngasmimet në zemrat tona. Ai njeri i cili nuk e kujton Zotin e Madhëneshëm, ai do të fillon ngadal të ndjejë disa shqetësime dhe probleme të cilat nuk i ka pasur asnjëherë më herët. E Zoti i Madhëneshëm për mi qetësu zemrat, mi stabilizu besimtarët, ka thonë në Koranin Fisnik, a nuk i qetësoni zemrat me përmendjen e Allahut? A nuk doni mi qetësu të zemrat që ndonjëherë ndjejnë një problem të caktuar, një dhimbje të caktuar? Ndonjëherë këto zemrat cilat janë largu prej Zotit Madhëneshëm, e Zoti po do na tregu që nëse doni qetësim, atëherë përkujtoni Zotin e Madhëneshëm. Dhe me një transmetim që është nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thënë kështu: të them subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, është më dashur për mua, ka thënë pejgamberi sallallahu se tërë çka ndriçon dielli. Domethënë, nëse njeriu në vetveten e tij e përkujton shpesh këto katër fjalë, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, ka thënë pejgamberi islam është më e mirë për to se mja jap krejt dynjon në çka konto. Nëse krejt dynjon me çka konto, krejt mira, ta qet një nom dhe vetëm fjala subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, dhe në anën tjetër, ka thënë pejgamberi islam është më e mirë dhe më e vlefshme se krejt kjo dynjon me çka konto. Prandaj dashur vëllezër, shpesh herë ndoshta si njerëz garojnë njëri me tjetrin për këtë dynjallak. Shpesh herë dina më krahasu me tjerë, ky ka vetur më të mirë, unë s'kam më të mirë, ky shtëpi më të mirë, unë jam më të mirë, ky anë e ky ne. Subhanallahu rrallë herë na ndodh me po dy njerëz me thonë, ky ka punë më të mirë, vepra më të mira, unë më pak. Shumë shpesh për këtë dynjallak kopemi, ky është milioner, ky është milioner ajo miliarder. Dhe më thonë janë nisën ja kalkulojmë njerëzve dhe që kanë pasunia. Amo, kur nuk thujna, kjo shumë shpesh e kujton Zotin, e që kjo se kujton Zotin kur. Ky bjen sejt dhe Zotit, kjo se bjen kur. Ky në gjendan e dikur kur Ramazan, kjo se dikur. Këtë s'bën krahasi me kura. Realiteti është që kjo dynjona të rëgën që një dit, kjo ku më nalon me krejt që kihë në to. Dhe njeriu vërtet ka me marrë veç ato me cilat e ka kënaqë Zotin e vet, e që është përkujtimi i tij. Prandaj dashur vëllezër nderuara motra, le të jetë këto ditë dhe këto net bekuara, ato ditë dhe net kur neve e falenderojmë, e madhrojmë dhe përkujtojmë Zotin vazhdimsi. Të jetë gjuha jonë e lagur vetëm me përmendjen e Zotit. Le të jenë këto 29 ditë këtij muaji shenjtë Ramazanit, lidhje veçantë me Zotin tonë. Ta harrojmë pak dynjallakun. Ti harrojmë pak këtë pjesën e cila vërtet për 19 muaj po na merr me vete,
dhe të jemi në atë muaj kur vërtet të kujtojmë Zotin e Madhreshëm. Allah na pranoft prej mirë dhe prej jush. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.